Jao, nisam, da vam kažem nešto. Nisam siguran da će nas bilo ko... To je tam dička. Unuk jam i sigur që neve do të napyjet dikush diçka. Mendoj që ne nuk duhet të bëjmë gara se kush është kundërshtari më i madh i Putinit. Për fat të keq, ne jemi të vetmit në Evropë. Do të ishte mirë që ne mos ta kishim këtë përvojë, por ne të vetmit në Evropë mund të kumtojmë skenat që aktualisht i shohim në media. Janë skenat ku transmetohen pamje nga Ukraina, kolonat e refugjatëve, këtë e ndjejmë në zemrat tona. Viste u kolonama išli... Ju në kolona keni shkuar nga Mazdonia me trena nga stacioni trenit. Në njërën nga ata trena është zhdukur edhe miku im Femija Gani që sa herë kujtoj me zi mbaj lotët. Nuk na konvenoj Rugova, nuk na konvenoj Femija Gani, nuk na konvenoj as Kelmende i avokati. Dije qëfar i kemi bërë ati dhe familjes të ti. Ode su doshti drugi ljudi. Doshti su ljudi shume. Atëherë nga mali erdhën njerëz të tjerë, kishin marrë pushkët në dorë, thanë se çështjet nuk po zgjidhen me fjalë. I kthye në armët një ushtrie që mbrapa vetës kishte lënë Vukovarin, Dubrovnikun, Srebrenicën, në silu, dhe kështu ata e krijua një shtet të tyre me luftë, me armë. U toj državi ima jako malo prostora za Srbe, Në atë shtetë ka shumë pak hapsirë për Serbët, por kjo është pasoj e jo shkasi problemeve me cilat po balafaqohemi tani. Edhe ata njerës tani janë hequr nga politika, tani është gjenerata e tretë. Kolegu emi studimeve Albin Kurti, njeri ju me parime shumë të forta. Njeri që ne e kemi nxjerr nga burku në vitin 2000, a i ka qeni dënuar për shkak të shëndrimeve të ti politike, zbog tvrdoqe koja i danës prisutna... Idealeve, kokëpërsis, që edhe sot është e praneshme në sjeljet e ti. To e on. Por kë është aj? On nije priznavo Jugoslavin. Aj nuk e ka pranuar Jugoslavin. Nuk e ka pranuar as vendimet e kryetarit e ati shteti kur është liruar. Izneli smo... Znači, Albin Kurti je iznesen iz Srbije. Albin Kurti ne kemi larguar nga Srbija. A jas njëherë nuk ka vajtuar që dëshiron të kthehet në shtëpinë e ti. A nuk është asi karakteri dhe ju nuk mund të sillheni me Kurtin si që shtjell Grenelli, apo si që po sillet bashkime evropian ose kuinti me të. Tani ata i mbajnë leksione ati. Kjo së është korekte. Ti duhet të mendosh se çka do të ndodhë me ty. A i ka kohë që është përshëndetur me këto ndejt. Ndryshe që unë mendoj që kjo nuk është e mirë. Mendoj që kjo nuk është e mirë as për ne e as për ju. Unë nuk them që na duhem politikan pa princip, por na duhem politikan që jam pak më të ndjeshëm. Kosova dhe Serbia janë vendet të vajtuara dhe të ngarkuara me problemet të trashëguara dhe reciprociteti për shambull nuk është diçka që unë do të bëja. Unë nuk mendoj që duhet të sillemi në mënyrë biblike, që nëse dikush të godet në njërën faqe, ti t'ja kthesh në faqen tjetër. Jo, por në zemrën tuaj ka pak si shumë përjashtueshmëri dhe ka shumë urrejtje. Zato që mja dati vishë shirine i ljubavi. Kështu që, po të isha unë në vendin e ti, do të tregoja më shumë zemërgjërsi dhe do të japja më shumë dashuri. Për shembull, nëse ne nuk mund të hymë në mënyrë normale në Serbi, ju hyni në mënyrë normale në Kosovë, sepse nuk kemi nevojë të jemi të gjithë të çmendur. A do të ketë zemërgjërsi dhe dashuri në atë se çka na pret mbetë të shihet. Ju faleminderit për intervistën. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo da sa vama razgovaram. Ju falenderoj edhe juve. Ka qenë kënaqësi të bashkëbisedoj me ju. Shpresoj që njerëzit të jenë në gjendje ta kuptojnë atë që unë flas. Jedino najčvršće uverenje je da zapravo svi mi imamo isti problem. Jam fuqishëm i bindur sepse ne gjithë kemi bindje në njëjtë. Atë mund ta zgjidhim së bashku. Në pjesën e dytë të emisionit shikues të nderuar folëm për atë që është aktualisht perspektivë e Serbisë, thash me njërin nga politikanët më të zëshëm opozitar që e ka pasur ky vend në më shumë se 20 vitet e fundit.